Shqipëria po plaket pasi numri pensionistëve shënon vetëm rritje. Sipas të dhënave zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, në vitin 2018, në skem janë shtuar 14.500 pensionistë të rinj, duke bërë që numri pensionistëve të shkojë në 635.700 persona. Krahasuar me një vit më parë, numri pensionistëve në vitin 2018 është shtuar me 2.3%. Sipas të dhënave që përkasin harkut kohor 2010-2018, ritmet e rritjes të numrit të pensionistëve u zgjeruan pas 2011-s. Në vitin 2013, në skem janë shtuar mbi 16.000 pensionist, ndërsa në vitin 2015, mbi 15.000 pensionist. Ndërsa në harkun kohor të 6 viteve, numri pensionistëve u rrit me 14.36% ose 87.133 persona. Për të kontrolluar shpenzimet, qeveria ka nisur një skem për shtyrje të moshës së daljes në pension, ndaj edhe numri pensionistëve mund të ishte edhe më i lartë. Sa më shumë persona të paguajnë sigurimet, aq më të lehtë do ta ketë shteti për të përballuar pensionet, por me sa duket ende ka mos përputhje. Ndërkohë, sipas të dhënave zyrtare nga Instat dhe Instituti Sigurimeve Shoqërore, në vitin 1990, vendi numëronte një popullsi më shumë se 3.2 milion banor, teksa paguani sigurime më shumë se 1.4 milion persona. Në vitin 2017, paguan sigurime vetëm 752.000 persona, teksa numri i përgjithshëm i popullsisë ishte mbi 2.8 milion. Të dhënat krahasuese tregojnë se teksa numri i përgjithshëm i popullsisë ka rënë me 11%, personat që paguan në sigurime ka pasur rënje me 49%.